Faleminderit, sa po ishim në takim me prezidentin Thaçi, kjo si pjesë e kërkesës tonë që e kemi bërë me zotin Limaj dhe zyrtarisht para një kohë për të na u dorëzuar i gjithë dokumentacioni që prezidenca e ka në lidhje me takimet që zoti Thaçi i ka pas në Bruksel. Dhe po ashtu edhe një takim i rregullt që po mundohemi ta ndërtojmë si traditë në institucionet tona e që ne kemi mandatin e kuvendit për dialogun me palën sërbe në Bruksel, që pas çdo takimi dhe ndoshta edhe para çdo takimi të kemi konsultime me akterët e tjerë institucional të shtetit tonë. Sot na u dorëzu ky raport ku zoti Thaçi na dorëzon zyrtarisht një raport të përditësuar thot për delegacionin shtetëror mbi fazën përfundimtare të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Serbisë. Dua t'i potencoj dy gjëra të cilat unë mendoj që janë të rëndësishme nga takimi sot. E para është që ky është një raport i prezidencës për delegacionin shtetëror, pra nuk është dokumentacion i cili është dakorduar apo është diskutuar me Brukselin, pra na janë shtraportuar mbi temat në të cilat janë diskutu, nuk është transkripti takimeve të cilat i ka pas zoti Thaçi atje, por është një raportim i ekipit të zotit Thaçi për temat e ndryshme të cilat janë hapë në Bruksel si pjesë e fazës përfundimtare. Në këto tema figurojnë, në këto çështje figurojnë temat si kurse të zhdukurit, të zhvendosurit, trashëgimia kulturore, pronat në të dyja shtetet, të drejtat e minoriteteve, pra janë temat të tilla të cilat janë hapë. Tash unë dhe zoti Limaj këtë material do t'a dërgojmë në delegacionin shtetëror dhe do t'a përdorim edhe që të shohim sa kemi pyetje shtesë për prezidencën dhe po ashtu që të vazhdojmë dhe të ketë kontinuitet në takimet e radhës. E dyta që është me rëndësi është që do të thonë e para, vetë ta përfundoj këtë pjesën e parë. Pra, edhe në raport shkruan, e konfirmoj edhe sot në takim prezidenti Thaçi tha nuk ka asnjë draft zyrtar të dakorduar qoftë me Brukselin, qoftë me Republikën e Serbisë. Pra nuk ka draft marrëveshje apo tekst sipas prezidencës në këtë çështje. Kjo tashmë është burimi i dytë që na u ka konfirmuar, sepse njëjtë na u tha në Bruksel kur ishim në takim me zonjën Mogherini, sot na u tha njëjtë edhe nga prezidenca. Dhe e dyta që është me rëndësi është që konfirmuam se deri më tani ka ndodhur 3 plus 1 takime, po e quaj 3 plus 1 sepse i katërti nuk ka ndodhur për shkak se kanë udhëtuar të dy prezidentët në Bruksel, por për shkak të taksës është tërheq pala sërbe, pra janë 3 takime ku janë diskutuar të gjitha këto çështje. Edhe një herë po e them që mbetet tash në delegacion ta diskutojmë. Së shpejti do ta kemi vizitën e dytë në Bruksel për të diskutuar mbi vazhdimin e si të vazhdoj procesi tutje, por po e them edhe një herë, është e qartë që nuk ka një marrëveshje dhe për delegacionin shtetëror tash mbetet të ndërtojmë pozicionet tona zyrtare të shkruara të cilat do t'i dorëzojmë në Bruksel për temat e ndryshme, pra siç e potencuam, përveç atyre temave të cilat qartazi ka ngritë Serbia, edhe temat të cilat ne duam të ngrisim si palë kosovare, e që kanë të bëjnë me krimet e luftës, çështjet e suksesionit dhe natyrisht një ndër çështjet më të rëndësishme për neve, çështja e zhdukurve. Zoti Limaj.